Natën e 13 shkurtit, familia Murati në fushmilot të Kurbinit u detyrua të luftonte me dëborën dhe erën e fort, e cila u shkatërroi qadrën në të cilën strehohen që prej tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019. Në tentativë për të riparuar qadrën, kryefamiliari Tahir Murati pësoi dhe fraktura në krah. Siç po e shihni në vetë, nga kushtet e rëna atmosferike, qadra shkreh 3 herë. Është dëmtu, shisin është gris nga era, unë po prapë se prapë që jam i ditëru me që. Për të regullu këtë qadrë, se nuk din këta partijet dërtu, kam thuj edhe elqinë në ekranu, që, për, se kam dorë në elqi, për me drejtu, shështu, edhe duhet me që. Moti acart me dëbor dhe temperatura 9-0 ka vështirësuar jetesën e 6 pjestarve të familjes Murati. Qifti bashkëshorteve thonë sa askush nuk është interesuar për ta, ndërsa shpresat për ndërtimin e shtëpisë shkatruar nga tërmeti i kanë humbur. Nuk kam ku shkoj. Për arsye se bashkia Kurbinit mu më ka afru një bonus seraje. Bashkia Kurbinit, para 3 muajsh. Mirë po, kryetaria bashkisë e di shumë mirë se ka qenë drejtoresh e drejtorisë arsimore. Unë kam 3 fëmijë në shkollë dhe shkolle Shullazit i hem në parë se fëmijët i kam mirë me mësimet, i kam shumë mirë, por ka diçka. Shkolle Shullazit ka një staf pedagogjik të për të mërkullushën që mund më stakenë asni shkollat e Kurbinit edhe Qarkulteshë. Dhe qama kryesoria që e di shumë mirë kryetaria bashkisë, unë nuk mund lëvizi këtu, sepse fatkesia me madhe për kombin shqiptare, sepse shkollat nuk kanë tekst unik. Ato tekste libre që kanë fëmijët e mi në shkollën e Shullazit, nuk i kanë shkollat e Laçit. Dy herë o shemës i e kam ga ditë me djallin, ky ka dërnës, munën e unë me djallin. Sa mos me ndarë në hanë me ra, bora, era, më shkëmë. Ky shatë di që i kanë vuqodër, nësë kanë pytë për ne mund. Ka një vit, vetë thotë një asë sveta nese, unë për vetë jam është gënjime për kësaj partijë, për kësaj qeveria. Ka të vim se do vim nese, do të bëjmë një. Këna njëni thotë që e marë firmat, se janë shpia larkë, qëtëri thotë do t'ju aporet, këtu nuk i dihet e vërteta se ku është. Vërteta nuk i dihet, unë për vetë nuk kam besim më këta ma. Si pas të dhënave zyrtare, në bashkitë Lezhë dhe Kurbin janë rreth 30 familje që jetojnë në qadra po kontenier, ato janë përballur me motin ekstrem të këtyre ditëve në qadra, ndërsa procesi rindërtimit për banesat individuale ende nuk ka nisur.